Zonja dhe zotëri, një mirë se erdhët në këtë hapësirë të intervistës. Kam të ftuar në studio zotin Ervin Salianji, ish deputeti i Partisë Demokratike. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Zoti Salianji, do doja të ndaleshim tek një deklaratë e kryeministrit Edi Rama ditën e sotme në Parlamentin e Shqipërisë, ku bëri me dije një organizatë shumë të madhe kriminale, që ai e quajti KÇK. A ka nga politikanët të kjo organizatë kriminale dhe është kjo organizatë kriminale që nuk e lejon hapjen e negociatave të Shqipërisë me BE-n? Së pari duhet thënë që Edi Rama edhe në këtë rast nuk zhgënjen në pritshmëri për të ngritur banalitetin në piedestal. KÇK-ja është një banalitet i pianecëve të tavolinave që flasin për prokuror dhe për gjyqtar me stilin kapsh të kapësh. Nuk ka asnjë diskutim që në këtë grup nuk bën pjesë Edi Rama, se Edi Rama është te pjesa t'i kapit gjitha. Jo të kapit që të kap, nuk le asnjë gjë pa shkatruar, vjedhur, uzurpuar në pasuri publike, bregdek, tokë, miniera, toka publike, troje publike, pasurit shqiptarëve në vite duke i ngarkuar me PPP dhe me koncesione të cilat do t'jenë barë në disa vite, të paktën për 12 vite në kurrizë të shqiptarëve, kështu që në këtë kuptim pa diskutim që politikanët nuk janë, sidomos të këtij lloji, nuk janë të kapsh të kapësh, po janë që të kapin edhe të zhvasin çfarë të munden. Dhe përveç kësaj është një banalitet tjetër që kryeministri e kalon edhe fut këtë në një ulli si luftë me mullin të erës për të krijuar armiq imagjinar për të zhvendosur vëmendjen e publikut. Mbaroi lufta imagjinare me Komisionin e Zhurmës me Presidentin e Republikës, tani po kalon tek gjyqtarë dhe prokurorë të cilët i kanë në kontroll. Me bukur është që nuk ka shqiptar sot që nuk e di që prokurorët dhe gjyqtarët kontrollohen nga Edi Rama për shkak të ndryrjes me prokurorën e përkohshme, për shkak të vettingut dhe të presionit me vetting, për shkak të kontrollit politik dhe deformimit që është bërë sistemit. Gjyqësori dhe prokuroria për çdo vendim të mirë apo të keq, po deri tani ka treguar që vendimet janë të keqa, apo për çdo mosmarrje vendimi, apo për çdo ndryrje, apo për çdo bashkëpunim me krimin, apo për çdo vjedhje është pjesë e fajit të qeverisë dhe të kryeministrit. Dhe nga ana tjetër është e papranueshme që kryeministri i Republikës të flasë sikur është një qytetar normal. Kryeministri flet me akta apo jo? Mund të flisni ju si gazetar, mund të flasim ne si opozit, sepse ne nuk kemi instrument tjetër përveç fjalës, mund të flasë shoqëria civile, mund të shajë dhe të mallkojë si plaka cili do qytetar, por nuk mundet që kryeministri të kthehet si një plak që shan cilin do që kalon në përlagje, që merr në përgoj me gojë në shturur cilin do që i del para, dhe akoma më keq pasaj për pjesë apo segmente apo institucione cilat prekin drejt për drejt të themi jetën e qytetarëve, siç janë prokurorët dhe gjyqtarët apo prokurorit dhe gjykata, të cilat deri më sot i kanë shërbyer dhe i shërbejnë Edi Ramës. Nëse do të kishte prokurori dhe gjykata të pavarur apo të panshme, apo qoftë edhe të lidhura me krimin dhe ky kishte luftuar krimin, do kishte apo do kishte bësuar në një dëm qeveria e Ramës me gjithë ato zullume, vjedhje, përfshirje, njohje me krimin, involvim të krimit politik etj. Kështu që është thjesht një propagandë, siç e theksova, e lumnajës dhe banalitetit që ngrihet në piedestal nga kryeministri. Ervin, edhe kur keni qenë ju si Parti Demokratike në parlament, kemi parë që është hedhur shumë baltë mbi drejtësinë, mbi prokurorët dhe mbi gjyqtarët, ndërkohë që vetë politikanët nuk kanë mbajtur mbi supe ato përgjegjësi që duhet të mbanin. Pavarësisht se ju propozuat edhe një vetting, por nuk i mbajtët përgjegjësitë mbi supet që thoshin edhe ne kemi fajin ton për këtë sistem që është ngritur. Po pa diskutim që nëse ne themi të bëjmë një vetting për politikanët, nuk përjashtohet nga faji. Pra kushdo që ka bërë faje në të kaluarën, unë nuk kam qenë ndonjëherë në qeverisje, po kushdo që ka bërë faje në të kaluarën, pa diskutim që do të përballej me gjithë elementet apo gjithë përgjegjësitë e fajit që ka kryer, po kjo nuk mund të jetë një gjyq publik sepse do Edi Rama apo do dikush tjetër. Ne prandaj propozuam një instrument që ishte vettingu politik dhe vettingu i politikanëve, në cilën në disa kolona bëhej pastërtia, shikohej pastërtia e figurës politikanit, shikoheshin lidhjet e tij me krimin dhe pasuria nëse vinte me burime të lishme. Kështu që në këtë kuptim nuk mund të flitej më pasaj për njerëz të cilët janë të pastër apo jo, sepse ato do të verifikoheshin nga një komision apo nga një institucion i cili do të ishte i pavarur dhe jashtë politikës, për të larguar nga politika njerë e mirë dhe për të mos përzierë edhe të njomin me të thatin, thot populli, por u refuzua, kështu që nuk ka të krahasuar në fakt qeverisja e Partisë Demokratike, sepse ka çuar ajo drejtësi me ato 1000 probleme që kishte në atë kohë, ka çuar para përgjegjësisë penale 10 persona të akuzuar edhe të dënuar me burgim të përjetshëm, ka arrestuar
vetëm vitet 2005-2007 qindra më shumë se 900 bandit dhe kriminal cilët të rrinin rrugëve dhe pa diskutim që nuk ka qenë kjo gjendje e lartë e kriminalitetit, përfshirjes së krimit direkt në institucionet administratës publike si drejtues të lartë etj. Dhe përveç kësaj pasaj për të thënë edhe në një për në mos pasur kompleks për shoqëria, prandaj voton edhe ndryshohet. Opozita edhe për shkak se ka bërë një gabim në të kaluarën ka dalë në opozita apo jo. Tani është në mbrojtje të interesit publik dhe është duke propozuar alternativë tjetër. Po qeveria çfarë po bën? Po e çon më keq se sa qeveria paraardhëse? Pra këtu jemi në një diskutim që nuk mund të flasim më për histori 6 vite pasi ka ikur Partia Demokratike, se ndryshe me referenca historike ne mund të thoshim që ne nuk kemi vrarë si paraardhësit e këtyre në 45-ën deri në 90-ën apo si Partia Komuniste, dhe meqense ne jemi më mirë se këta nuk vrasim, e të bëjmë gjithçka tjetër, por nuk e kemi bërë këtë. Ne nuk krahasohemi me të shkuarën, krahasohemi me çfarë kemi mundësi të ndërtojmë për të ardhmen e qytetarëve shqiptarë, cilët për fat të keq dhe kudo ku shkojmë në fakt shohin apo shohim dëshpërimin e tentativës për të larguar nga Shqipëria në çdo Ervin, po ngjan paksa edhe si lojë politike po ta shohim me kujdes, sepse në çastin që Partia Socialiste thotë që ne do ndërtojmë SPAK-un dhe BK-n, ju thoni do bëjmë dhe vettingun e politikës nga opozita. Në çastin që flitet për një reformë zgjedhore, ju thoni duam dhe një strukturë të posaçme. Ngjan pak edhe si lojë politike, ndaj dhe populli nuk beson, qytetarët nuk besojnë deri diku, sepse nuk merren vesh pastaj teknikalitetet. Dikush thotë unë dua SPAK-un, dikush tjetër thotë jo po ta bëjmë edhe vettingun, jo i kundërvijeni si kundërvijën dhe fillon gjithmonë debati bëhet teknik dhe askush nuk e ndjek më. Prandaj është media për të ndarë dhe për ta qartësuar, por edhe për të komunikuar dhe për të ndarë çdo lloj paqartësie që mund të kenë qytetarët. Nuk besoj se kanë paqartësi, sepse SPAK-u dhe BK-ja nuk varen më as nga PS-ja as nga PD-ja. Çdo lloj bualli, budallai, idioti politik që thotë që do ndërtoj SPAK-un edhe BK-n, nuk merr vesh nga kjo punë me pakta, ose më e shumta është një i keq përdorur për interesat personale apo të partisë tij, apo të mafias. SPAK-u dhe BK-ja janë dy struktura që janë hequr nga duart e politikës pikërisht për këtë arsye, që të mos kontrollohen nga politika nesër, sepse do të hetojnë vetë politikën. Kështu që çfarëdo që të bëjë sot Partia Socialiste nuk e ndalon dot, sepse është një proces që varet nga një institucion tjetër. Deri tani ka bërë çdo mekanizëm që ka pas në dorë për shkak se ka pas numra të parlament për ta vonuar, sot nuk e vonon dot më shumë se sa kaq. Nga ana tjetër, Partia Demokratike ka zero fare instrumenta për ta ndaluar apo për të interferuar. Nuk ka presion, nuk ka njerëz në Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe nuk ka asnjë mundësi tjetër për ta ndaluar. Kështu që ato janë dy institucione të cilat do të hetohen. Madje vettingu që propozonim ne në atë moment ndihmon dhe më shumë, sepse prokuroria e posaçme, apo e ashtu quhetura SPAK dhe Byroja Kombëtare e Hetimit do të hetojnë për korrupsionin, për burimin e ligjshmërisë pasurisë etj, po jo për lidhjet me krimin. Ne duam ta thellojmë, pra të fusim në ligj edhe element tjerë që nëse një politikan ka lidhje me krimin në mënyrë të qëndrueshme, të përhershme, që ka përdorur etj, pa diskutim që nuk duhet lihet të kandidohet. Pra ne shkojmë më shumë dhe shkojmë në avancë apo në ndihmes të SPAK-ut dhe të BK-s. Nga ana tjetër, në lidhje me propozimin për reformën zgjedhore, ne nuk kemi sot një propozim ndryshe. Ne kemi propozuar prej kohësh që duhet një ndryrje në kod zgjedhor dhe në të gjitha ligjet e tjera, ligji për financimin e partive politike, për shembull, apo në kodin penal për t'u shpërsuar dënimet, për të bërë të mundur ndalimin e shitblerjes votës. Pa mund të shkohet e kjo pa u dënuar spari personat, siç thotë edhe Bundestagu, cilët kanë apo janë përfshirë në shitblerje të votës. Dhe së dyti, ne nuk ndalojmë pasaj dhe nuk kemi ndaluar, dhe unë do të them kudo ku tem që ne duam një sistem që votat shkojnë tek qytetarët. Ne kemi një propozim sot konkret që qytetarët mund të drejtojnë Partisë Demokratike se cili është sistemi që ata mendojnë që duhet votuar. Personalisht unë mendoj duhet të jetë kombëtar me listat të hapura, ta zgjedhin qytetarët, e ka Kosova dhe shkon perfekt. E pam që për një ditë doli fituese. Duhet që qytetari të zgjedhë vetë deputetin dhe jo t'ia propozojë partia politike. Dhe me politikë pasaj dhe politika duhet bëjë përgjegjshme ndaj qytetarit. Po këtu ne nuk kemi as lojë politike as ndalesë. Ka një lojë politike apo një tentativë që me propagandë të mbulohet apo të mbyllet nga ana e Partisë Socialiste, sikur Partia Demokratike s'do këtu apo nxjerr këtë historinë këtu, po kjo nuk është e vërteta, se e vërteta për fat të mirë në këtë rast është e shkruar. Ervin, doja të ndalishim pak në zhvillimet nga aktualiteti. Ditën e sotme ju keni paraqitur prova të reja në prokurori sa i përket dyshimeve ose ajo çka ju thoni se është zëri i Agron apo Geron Xhafajt, i cili është, nuk di se si ta quaj, është prishur rrugës apo është prishur disketa, a është
manipuluar diçka e këtillë. Pse pritet kaq gjatë? Sepse ju keni thënë që keni pasur prova të këtilla me kohë. Jo, ne kemi denoncuar rast pas rasti të gjitha faktet që kemi, por tani ka ndodhur një gjë e re, për cilën edhe unë u surprizova në fakt që nuk mendoja që mund të shkonte falsifikimi deri në këtë nivel, dhe kam pritur dhe pritëm që të pyetesh edhe avokati i Xhafajt edhe personi i dëshmitari Rembi, cilin është ndërtuar kjo, Alizoti, për cilin gjetëm edhe dënimet në fakt që ishte dënuar edhe më parë për kështu makinacionesh. Kështu që për ta shpjeguar thjesht, në datë 15 maj ne kemi denoncuar për fshirjen e Agron Xhafajt në trafikun e drogës, dhe në datën 16 ky person, pavarësisht se kishte 10 vite që jetonte i lirë në Shqipëri, megjithse kishte një vendim prej 7 vite e 4 muaj burg të formës së prerë nga gjykatat italiane, jetonte i lirë në Shqipëri me mbrojtjen e vllajit vet ministër të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Ditën që ne e publikuam, ai u largua nga Shqipëria. Çfarë ndodhi? Në datë 15 me dokument zyrtar, prokuroria, eksperti kriminalistikës dhe një OPG, siç është edhe procedura ligjore, kanë marrë zërin e Geron Xhafajt. Pra ai nuk doli në publik dhe nuk qëndroi këtu që dilte të thoshte nuk jam unë, ta jepte zërin vet edhe të përballej me akuzat publike, dhe jo vetëm akuzat publike, po duhet të hetohej për trafik droge dhe duhet merrte një dënim të ri, i cili është më pakta 15 vjet nga prokuroria. Prokuroria çfarë ka bërë tani? Për ta devijuar vëmendjen dhe për të mos hetuar grupin e strukturuar kriminal, ka shpikur një dëshmitar të rrem, siç e tha Rama, që është një lojë me aktor fiks, fije për pe, ka nxjerrë një dëshmitar të rrem dhe ai ka marrë përsipër sigurisht Agron Xhafaj, një njerëz që unë se kam takuar kurrë, që nuk e njoh kurrë, që nuk ka asnjë kontakt telefonik. Për shembull, ai ka kontakt telefonik më telefonata apo përpjekje për telefonata, thirrje drejt Taulant Ballës më shumë se 20 herë. Me mua nuk ka asnjë. Me drejtorin e përgjithshëm policisë Ardve Liu po ashtu, drejtorët e policisë të Fierit edhe nëndrejtori, ne kemi publikuar përgjimet zyrtare të prokurorisë se si i jepnin lek dhe i vinte në shërbim. Tani çka ka ndodhur sot? Akt ekspertimi britanik privat, sepse laboratori italian e ka refuzuar prokurorin që të bëjë këtë akt ekspertimi, për shkak se prokuroria nuk e ka çuar në formë ligjore, kanë nxjerrë që zëri i Agron Xhafajt është i ngjashëm me zërin e publikuar. Po pse është i ngjashëm dhe jo 100% i vërtet, identik. Ne tani kemi zbuluar që pa proces verbal, pa e ditur se si ka hyrë në dosjen e prokurorisë, që është pa imagjinueshme edhe nuk e di se si do ta justifikojnë deri në fund, sot nuk ishin përgjigje as prokuroria dhe as avokati, nuk ka një proces verbal që një zë që është marrë në datë 25 korrik, 2 muaj pasi ka ikur në burg Agron Xhafaj, është bërë sikur është marrë një zë tjetër nga komunikimi telefonik i shtetasit Agron apo Geron Xhafaj me njerëz tjerë, dhe ky është çuar për ekspertim. Dhe laboratori anglez ka bërë për ekspertim të, i cili nuk ka as prokuror se kush e ka bërë, as oficer të policisë gjyqësore dhe as ekspert kriminalistikës. Pra ai nuk e dim nëse është Agron Xhafaj apo nëse është Alizoti, fjala vjen. Ne nuk e dim nëse ai zë është i Agron Xhafajt apo një personi tjetër. Ta saktësojmë, dokumenti me këtë zë që është çuar bashkë me këtë zë, nuk ka as edhe një prej këtyre emrave kush është prokurori OPG-ja etj. Fare. Pra nuk dihet as kush e ka thjesht është shkruar atë sipër, ky është zëri i këtij i korrikut, ndërkohë që ai korrik nuk është në Shqipëri, apo jo. Ky zë merr regjistroje, nuk është marrë në formën e kërkuar nga ligji, nuk dihet nëse ky është zëri i Alizotit, se mund të shohin 2 zëra të Alizotit dhe prandaj kanë dalë gjashëm të 2 apo të 3. Kështu që është një super skandal i prokurorisë në këtë rast, i cili dhe prokurori që ka dalë nga sistemi sot, është i korruptuar. Unë kam shkuar në komisionin e posaçëm të apelimit për të çuar dhe për të dokumentuar se si komunikonte me Alizotin edhe ai për të vendosur në shërbim të Fredi Alizotit dhe të qeverisë. Kështu që prandaj e publikuam sot, pasi pyetëm avokatin dhe edhe ai nuk mund ta sjell, sepse edhe ai kishte sjell një USB të ngjashme të marrë nga prokurori Osmani, por dhe ai nuk mund ta sjell sepse ai është pale për fshirë në çështje dhe ai mund të marrë zërin dikujt tjetër ta paraqesë sigurisht Agron Xhafaj. Prandaj duhet një procedurë me praninë e prokurorit, një ekspertit kriminalistikës, të një oficerit policisë gjyqësore etj. Kështu që pasi edhe e provuam me pyetje ndaj dëshmitarit të rrem që i bën avokatët e mi, ne dolëm në këtë konkluzion që dhe lexuam dhe aktin e ekspertimit në mënyrë të detajuar, dilte që akti ekspertimi britanik ishte marrë vetëm këtë zë të çuar në mënyrë të kundralishme dhe s'dihet se të kujt në analizë dhe kishte dalë në këtë konkluzion. Prandaj e publikuam sot dhe prandaj edhe sot publikova edhe dokumenta tjera që nuk i kishim më përpara të dënimeve të vjedhjes me dhunë, të vjedhjes, të kallëzimeve apo të
mashtrimeve tjera që kishte bërë Alizoti gjatë gjatë kësaj periudhe kohore. Ervin, do doja të ndaleshim tek Por, një protestë... që ta mbyll më falni, ajo si interes publik dhe si luft, po them unë, ndaj mafjas, për publikun ajo është e qartë. Një njeri dënuar me 7 vite 4 muaj burg për trafik ndërkombëtar droge shkoi në burg, pavarësisht se kishte 10 vite që rrinte i lirë, vllai i vet ministër u largua nga detyra dhe prokurori që u mor me këtë çështje është shkarkuar nga sistemi, kështu që është e qartë se çka kanë bërë ata me këtë dosje. Do doja të ndaleshim tek protesta e ditës së sotme e Partisë Demokratike sa i përket dyshimeve që Ervin Salianji apo kryebashkiaku i Tiranës mund të ndërtojë pallate tek kopshti botanik. Ku i basoni dyshimet tuaja kur e ftuar në këtë studio nën kryetaria e bashkisë tha se Partia Demokratike këtë sjellje ka bërë gjithkohës dhe e bëri edhe tek parku i liçenit, ku parku doli shumë i bukur. U shpreh në këtë farë mënyre dhe edhe kopshti botanik po kalon tek Bashkia e Tiranës pikërisht për të bërë edhe më funksional për studentët. Ju ku i bazoni dyshimet tuaja se aty do të ndërtohen pallate? Nuk kemi bërë protestë, ne kemi bërë thirrje për të mbështetur protestën e organizuar nga Universiteti dhe Shoqëria Civile, pa diskutim që ne mbështesim në shkeljen e ligjit në radhë parë që nuk mund të tjetërsohet dhe nuk mund të transferohet prona nga Universiteti Publik në një institucion tjetër, qoftë kjo dhe Bashkia e Tiranës, dhe shteti funksionon me rregulla, jo me fjalë, se ndryshe edhe ju edhe unë mund të them që unë e bëj më mirë këtë kopshtin botanik se sa e mban apo e trajton universiteti. Kështu që hajde ta kalojmë në pronësinë time se unë do ta mbaj më mirë. Nuk ka sens që apo një OIF apo një institucion tjetër thotë mund ta bëj unë. Kjo ka vetëm një arsye logjike për që të çon te konkluzioni që ne kemi arritur, që aty duhet të ndërtohet pallate dhe duan që ta shkatrojnë edhe ata hapësirë të mbetur, spari duke dëmtuar universitetin dhe duke i hequr një aset shumë të rëndësishëm me të cilin kryen analiza, kanë burime etj që shërben për procesin mësimdhënës, dhe nga ana tjetër për të hequr një park tjetër edhe një mushkëri aq e vogël apo aq e madhe sa ka mbetur në Tiranë dhe për ta betonizuar dhe ata. Dhe në rast se ne kemi thënë gjithkohon që bashkia është e korruptuar dhe ndërton edhe po mbjell më shumë pallate se sa pemë, këtë mund ta vërtetoj çdo lloj cili do qytetar që jeton në Tiranë. Mjafton të ecësh në Tiranë dhe nuk ka metër apo nuk ka kilometër që nuk ke pallate dhe kulla të larta të cilat janë ndërtuar dhe bien në sy, ndërsa pemë nuk shohim në një vend, kështu që pavarësisht propagandës për të shkuar një pemë këtu, një pemë këtu, 100.000 pemë aty, ka vetëm miliona metra katror ndërtimet mbjellanë mban qyteti Tiranës, të cilat po e dëmtojnë dhe po e shkatrojnë tërësisht Tiranën duke e kthyer në një qytet jo funksional. Kështu që nuk mund të thuash edhe të kapësh një element që parku i liçenit, po në parkun e liçenit ne kemi qenë kundër betonizimit, mund të bëjë në formë tjetër. Kemi qenë kundër futjes së beton në parkun e liçenit, që u fut beton dhe që u përfundua dhe që ne nuk e ndaluam dot, se nuk mund ndalohet me muskuj. Kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi pasur drejt, dhe as nuk do të thotë që prokuroria nesër nuk do të hetojë dhe nuk do të çojë para përgjegjësisë penale, cili ndoq ka shkelur ligjin edhe në rastin e themi parkut të Tiranës, apo si në shumë raste të tjera që Bashkia e Tiranës po del që me 2-3 firma apo kompani po kalon gjithë tendrat e parat publike dhe po ju kthehet në favore, në para apo në udhëtime shumë të shtrenjta. Ervin, ishte kënaqësi të kisha në studio. Kënaqësia ime, faleminderit.